أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të plota dhe më të sinqerta siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot i ynë ty të lutem, jo Allah na fale dhe na mëshiro ti e më i madhi falës. O Zot i ynë ty të lutem, jo Allah na udhëzon rrugën e drejtë ti e udhëzuesi ti e orientuesi. Na ruaj nga çdo e keqe që zanafillën e ka nga vetvetet tona dhe nga e keqja e shejtanit mallkuar, e djallit mallkuar. O Zot ti e ruajti si më i mirë, wallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm i madhi Zot, ruajtësi i mirësisë, dhuruesi i begative, mëshiruesi i falës i më i madh, Allahu xhalla xhelaluhu, krijuesi i gjithçkaje, vetëm ai e meriton adhurimin. Nuk ka zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç ti. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhalla xhelaluhu. E dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin, për të përcjell amanetin hyjnor dhe shpalljen hyjnore dhe ajo Zot e përcolli amanetin që i ngarkove. Dhe ja drejtoj dhe ja përcolli njerëzve thirrjen hyjnore dhe u përpoq në këtë rrugë deri në ditën që u nda dhe shkoi pran teje, o Allah. Ai me të vërtetë la rrugën të drejtë, të pastër dhe të qartë dhe i mësoi njerëzve fen e kulluar të zbritur prej të madhit Zot dhe mësoi brezat dhe mësoi të gjithë njerëzit për ata cilët deshën të orientohen për tek i madhi Zot me fen e drejtë dhe të pastër dhe të bukur derisa arriti edhe në ditët tona thirrja e këtij njeriu të madh, o Zot që ti e dërgove, o Zot dërgoj atij salavatet edhe selamet si më i miri profet, si më i miri njerëj. Të nderuar vëllezër, nuk ka dyshim se gjëja më e mirë është që ne të qëndrojmë tek fjalët e Allahut dhe tek fjalët e profetit alayhi salatu wassalam. Të qëndrojmë dhe të marrim ato ashtu siç i zbriti Zoti dhe ashtu siç na i tregoi ne profeti alayhi salatu wassalam. Me të vërtetë Zoti e dërgoi profetin e tij që të na mësoj fen, se tek ndjekja e fes, tek besimi i pasër, tek besimi i kësaj feje të madhe, është lumturia e kësaj jete dhe lumturia e jetës tjetër. Po të shikosh këta njerëz të mëdhej të cilën e rrethuan Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, të cilët e ndihmuan me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër dhe me mund dhe me pasuritë e tyre. Këta njerëz i nderoi Allahu xhaleshanu dhe i laj dhe i dha shembullin më të madh pra me to, derisa profeti alayhi salatu wassalam na tha: "Merrni thot dhe kapuni fort pas rrugës time dhe rrugës së hulefave, pra njerëzve të mi më të afërt, që ishin pra njerëzit edhe besimtarët më të devotshëm, Ebu Bekri, Omer, Uthmani dhe Aliu dhe pastaj edhe shokët e tij tjerë me radhë." Të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, ato na mësuan fen neve se çfarë ne duhet bëjmë dhe për çfarë
dhe për çfarë gjëje ne duhet kemi frikë dhe duhet të ruhemi. Dhe me të vërtet ishin njerëzit që më shumë ju përkushtuan Allahu Xheleshanu pas profetit alayhi salatu wassalam. Nëse do të vendoset imani e Ebu Bekrit si thotë i dërguari i Allahut në një anë peshorës, dhe i gjithë ummetit, të gjithë besimtarëve, miliona dhe miliarda besimtarëve në anën tjetër të peshorës, mos u çuditni nga fjala e profetit alayhi salatu wassalam që thotë imani e Ebu Bekrit peshon pra më tepër. Sepse këto njerëz ju dërzuan me gjithë shpirtin dhe me gjithë zemrën Allahu Xheleshanu dhe e kuptuan që vetëm tek ai është shpëtimi dhe vetëm tek ai është orientimi dhe lumturia dhe bukuria, pra vetëm se tek i Madhi Zot dhe tek profeti alayhi salatu wassalam. Prandaj do të shikosh që këto njerëz të cilët e kishin zemrën plot me iman edhe me besim, këto njerëz të cilët ju dërzuan Allahu Xheleshanu me përgjërim të madhe dhe totalisht, këto njerëz të cilët i lavdroi Zotin Kur'anin famlar, kishin pra përsëri kishin me të vërtet kishin disa gjëra nga të cilat kishin frikë ato. Një prej gjërave nga e cila ruheshin dhe kishin frikë ishte hipokrizia, nifaku, ishte dyftyrësia, që diçka tjetër të fshehesh në zemrën tënde dhe diçka tjetër të shfaqesh. Është diçka, pra është një ves ose është një sjellje shumë e keqe e cila e urren, të cilën e urren Allahu Xheleshanu. Është shumë e urryer tek i Madhi Zot që njeriu tjetër gjë të ketë në shpirt edhe tjetër gjë të shfaqë. Prandaj do të shofësh siç transmetohet nga Hanzala, Zoti qofti i kënaqur me të, një shok i profetit alayhi salatu wassalam, thotë erdhi një ditë Ebu Bekri radiallahu anhu, Zoti qofti i kënaqur me të, tek unë dhe më pyeti: si je o Hanzala? Si je o Hanzala, si ndjehesh ti me veten tënde? Se e shef që Hanzaleja kishte diçka që e prekuponte. Atëherë i thot Hanzaleja: nafaqa Hanzala, nafaqa Hanzala ya Abu Bekr. O Abu Bekr, thot Hanzaleja, thot është bo munafik, është bo dyftysh, flet për vetveten e tij. I thot: si o Hanzala, thot si mundesh ti jesh munafik, ku e pe kët gjën vetveten tënde? I thot: o Abu Bekr, a nuk e ke vënë re ti, thot o Abu Bekr, se ne kur jemi përpara profetit alayhi salatu wassalam, të dërguarit Allahut, dhe ai na flet për Allahun, ai na flet për xhenetin, ai na flet për xhenemin, derisa neve na duket sikur e shohim me sy xhenetin dhe xhenemin. Na duket sikur e shohim me sy dhe sikur jemi brenda në të. E ne jemi shumë besimtar, ulim kokat, na lotojnë edhe syt, e jemi pra me besimin shumë lart. Ndërsa kur shkëputemi nga profeti alayhi salatu wassalam, fëmijët, nusja, bashkëshortja, do të shofësh punë, do të shofësh biznese, tregtit, dhe pastaj harrojmë ato që ne i ka thonë profeti alayhi salatu wassalam, dhe nuk jemi më me të njëjtën ndjenjë besimi siç ishim para të dërguarit Allahut. I thotë Abu Bekri: vallahi, i thotë pasha Allahun, këtë që e ke ti, thotë e kam edhe unë, më duket, thotë, se edhe unë që e kam munafik, Zoti na ruajt. Kush po e thotë këtë fjalë? Po e thot Ebu Bekri radiallahu anhu dhe Hanzaleja, dy njerëz të dashur të profetit alayhi salatu wassalam, nga nxënësit edhe nga njerëzit më të përkushtuar të dërguarit Allahut, derisa të dy ngrihen edhe shkojnë me shqetësimin që kishin tek profeti alayhi salatu wassalam dhe i thon: ja Resul Allah, nafaqa Hanzala. O i dërguari Allahut, është bërë munafik Hanzaleja, i thot Hanzaleja. Sepse neve, o i dërguari Allahut, kur jemi përpara te, jemi shumë devotshëm. Dhe ku largohemi nga tina e merë mendjen dynjaja me punët, me halët, me preokupimet. E profeti alayhi salatu wassalam i thot: walladhi nafsi bi yadi, pasha atë në dorën e cilit është shpirti im, pra pasha të madhin Zot Allahun Xheleshanu, betohet i dërguari Allahut. Sikur ju Hanzala të ishit në dëgjith jetën tuaj 24 orë, ashtu si që jeni për para meje, do të zbrisnin engjujt e Allahut dhe do t'ju takonin juve në për rrugë dhe në për banesat e juja. Por se o Hanzala, kështu është kjo jetë, sa'atën wa sa'a. Nga njëherë ka orë adhurimi, nga njëherë ka orë punë, nga njëherë ka orë preokupimi, nga njëherë ka halle, siklete, nga njëherë do rrish me familjen, do rrish edhe me fëmijët, do rrish me shokët e tuaj, dhe kur është ora e adhurimit dhe kur është ora e faljes dhe përkushtimit, do të bësh ato që të kërkohet. Jo vetëm kaq,
Omeri radiallahu anhu, njeriu i dashur i profetit alayhi salatu e selam, këto njerëz që i ngriti Allahu që i përgëzoi me xhenet që në këtë jetë. Një ditë Hudhejfetu ibnul Jeman, që ka qenë sahibu sirri Resulillah, ishte njeriu që rute sekretin e profetit alayhi salatu e selam, në mirë besim i dërguar i Allahu duke i dhënë konfidencë dhe duke i dhënë pra atij afrimitet për dashurinë që kishte, i tregote Hudhejfes, i tregote profeti alayhi salatu e selam emrat e hipokritëve të Medinës, emrat e njerëzve që ishin dyftysh, që faleshin pas profetit alayhi salatu e selam në rreshtin e parë ose në rreshtin e dytë, faleshin aty tek profeti alayhi salatu e selam dhe ishin dyftysh, ishin hipokrit, dhe i dinte Hudhejfja me mirëbesimin nga profeti alayhi salatu e selam. E Umeri radiallahu anhu, kur vdiste dikush, e shifte Hudhejfet o ibnul Jemanin, nëse i shkonte ai në xhenazë, i shkonte edhe Omeri. E nëse nuk i shkonte ai, pra Hudhejfja nuk i shkonte as Omeri, sepse thonte ky mund të ketë qenë nga munafikët pra. Derisa një ditë ulet me Hudhejfe ibnul Jemanin dhe i thot: "O Hudhejfe, o Hudhejfe," i thot, "po ta kërkoj," thot, "për hir të Zotit," thot, "atë ka përmend profeti alayhi salatu selam emrin tim prej munafikëve." Omeri radiallahu anhu lirrite gjithë ditën me profetin alayhi salatu e selam. Gjithë ditën e kalote në shërbim të dërguarit Allahut edhe të fesë Allahut. E nëse do të kishte pra diçka për ta dhënë, ai nuk do ta kursete çdo gjë, edhe energjinë më të vogël, edhe qelizën më të vogël trupit, do ta jepte për Allahun edhe për profetin alayhi salatu e selam. Omeri, ai njeriu që ngriti kaq shumë fenë Zotit edhe besimin islam dhe që i dha kaq shumë zemër besimtar dhe profetit alayhi salatu selam, një nga 10 përgëzuarit me xhenet, bëhet merak dhe shkon te Hudhejfja dhe i thot: "O Hudhejfe, atë ka përmend profeti alayhi salatu selam emrin tim, ç'ësh kjo pyetje? Ç'ësh ky interesim? Ç'ësh ky preokupim? Ç'ësh kjo frikë nga hipokrizia nga këta njerëz kaq të mëdhej që zemrën e kishin plot edhe i gufmonte për Allahun xhelashanu edhe për profetin alayhi salatu selam?" Derisa e mërziti ose e bezdisi Hudhejfen dhe Hudhejfja i thot më në fund, pra mbas disa herësh, i thot: "Jo, Omer," thot, "nuk më ka thënë," thot, "edhe nuk më ka përmend emrin ton që jenë listën e munafikve dhe hipokritve të Medinës, por se thot të lutëm," thot, "mos më pyt më për asi emër tjetër, sepse nuk do të tregoj." Do të shofësh, vlajim, si shtot Hasan el Basri radiallahu, rahimahullah, Zotje më shirof: "Ma khafe illa mu'min, wala aminahu illa munafiq." Do të shofësh që ai i cili ka frikë për hipokrizis është besimtar, ndërsa nuk mund të jetë i sigurt edhe i qetë nga hipokrizia vetëm sa ai që është munafik, Zoti na ruaj, hipokrit. Ibn Ebi Melike ose Mulejke ka thënë, "Kam arrit 30 prej shokëve të profetit alayhi salatu selam, i kam arrit gjallë dhe i kam takuar dhe kam nejt me ta. Gjithë se cili prej tyre kishte frikë hipokrizin, gjën më cilën pra më stepër mi kishte frikë ishte hipokrizia se mos ishte dyftyrësh." Ndërsa Ibnul Qayyim, Zoti e mëshirov, dietari i madh dhe me ndjendritur, thot: "Pasha Allahun, zemrat e tyre ishin plot me besim e siguri për Allahun xheleshanuhu. Megjithatë, frika e tyre nga hipokrizia ishte e madhe dhe kjo i prekuponte. Ndërsa sot ka shumë njerëz të besimi të cilve nuk i arrin, pra nuk arrin deri në fyt, e flasin diçka me gojë, po nuk i shkon deri në zemër ajo që e flasin, besimi i tyre nuk i kalon fytin, pra megjithatë ato janë shumë të sigurt edhe ndjehen të sigurt edhe mbesojnë." Thot Imam Ibnul Qayyim el-Jauziye: "Besojnë me vetvetet e tyre se kanë besimin e Xhebrailit edhe të Mikailit, Zoti na ruajt edhe Zoti na largoft nga kjo gjë dhe na pastrov zemrat." Pse kjo frikë dhe pse ky preokupim? Sepse hipokrizia, vllai im edhe motra ime, është gjë shumë e rëndë. Edhe është gjë të cilën e urren Allahu xheleshanuhu shumë, sa shumë ka folur në Kur'an Allahu xheleshanuhu për hipokritët edhe për hipokrizinë, derisa thot: "Humul aduwwu fahdharhum." Ata janë armiqt, thot Allahu xheleshanuhu, prandaj ki kujdes edhe ruaju prej tyre, se ata janë shumë të dëmshëm.
të duket sikur ty të rrinë pra prana dhe duket sikur ty të bëjnë me të vërtetë, sikur të mbështesin, edhe sikur të japin pra ty dorë në punën tënde edhe në të drejtën edhe në të vërtetën, e kur vjen momenti kritik siç kanë bërë me profetin alayhi salatu selam, në momentin që i dërguari Allahut kishte më tepër mi nevojë, ata dilnin edhe ndanin safet edhe ndalin pra i përçanin besimtarët edhe fusnin dyshime në rreshtat e tyre. Innal munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum. Me të vërtet, munafikët mundohen të mashtrojnë Allahun, por se nuk munden të mashtrojnë Allahun xheleshanu, se mashtrimi u kthehet atyre pran kokat e tyre. Fi kulubihim meradun, fezadehumullahu merada. Thot Allahu xheleshanu i lartësuar pran Kuranin famlar, në zemrat e tyre ka smundje. E Zot ju ashton edhe më tepër smundjen, sepse ato nuk duan më u largu nga kjo smundje, edhe nuk është ta pastrojnë zemrën e tyre nga hipokrizia. Ulai ke ledhine ishtërëvu dalalet e bilhudafe me arabihat t'i gjaret u hum. Ata thot Allahu Gjeleshanu janë të cilët humbjen e blen me udhëzim, shiten udhëzimin për t'ble humbjen, e tregtia e tyre kurse si nuk mund t'jetë sukseshme. Wa adallahu l'munafikina wa l'munafikati wa l'kuffare nara gjahenneme khalidina fiha hie hasbuhum wa l'anahumullahu wa l'um adhabu mukim. I ka premtuar Allahu Gjeleshanu munafikve, hipokritve dhe hipokriteve dhe të gjithë mos besimtarve, i ka premtuar se do të jenë në dënim të dhëmshëm Zotin Arujt, në arë pra zjarin e gjehenemit, khalidin e fia do të jenë përhershëm në të, hi e hasbuhum, ajo do t'ju mjaftoj atyre, uele anë humullah, do t'i malkoj, i ka malku Allahu Gjeleshanu, uele huma adhabu mukim, dhe për ta ka dënim të pashtershëm Zotin Arujt. Madje të regoj madhi Zotin Kuranin famlar, se për ata cilët janë hipokrite dhe janë munafik, të cilët fshehin mos besimin dhe shfaqen si besimtarë të mirë, të cilët fshehin mohimin e Allahut edhe ateizmin, të cilët fshehin pra gjërat të cilat kanë bije ndesh me Allahun Xheleshanu dhe mund të futen midis besimtarëve si kolone pesë dhe mund të futen si të devotshëm, duke u heqë midis tyre pra që me bë punën e keqe dhe punën e shejtanit. Allahu Xheleshanu thot, këto thot janë edhe më keq se sa mohuesit, sepse këto thot janë me dy fytyra hiqen si besimtarë dhe duan me mashtru. Allahu Xheleshanu e duan me mashtru besimtarët. Innal munafiqina fi dirkil asfali minan nar. Me të vërtet hipokritët edhe munafikët janë në gradën më të fundit të xhehenemit, atë janë në gradën më të fundit të xhehenemit. Ka thënë Allahu Xheleshanu, nëse xhehenemi është me gradë, grada më e fundit është për këtë kategori njerëzit, Zoti na ruajt. Umeri radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqër me të transmeton, edhe thot, ka thonë profeti alayhi salatu wasalam, gjëja që më frikson më së tepër mi, mua për ju edhe për umetin tim, janë hipokritët të cilët kanë gjuhën shumë të mprehët. Janë hipokritët të cilët gjuhën e kanë shumë të mprehët. Imam el-Munawi, Zoti e më shirofë në shpjegimin e këti hadithi nga Umeri radiallahu anhu, thot, do me thënë, janë ata cilët janë të aftë shumë për të folur, por janë ignorant në vepër, në veprat e tyre dhe në zemrën e tyre. Dijen e marin si mënyrë për të zënë vend me të, dhe pozitë që të ngrihen midis njerëzve, njerëzit i thërret për të ke mira, por vetë nuk dihet se ku është, por vetë largohet prej saj. Njerëzve ju thot, hajde bëj ti këtë dhe bëj atë dhe bëj këtë dhe bëj atë, kurse vetë me veprat e veta është shumë largë dhe shumë dobët. Njerëzve u zmadhon gabimet e të tjerëve, ndërsa gabimet e veta mund të jenë edhe më të shumta akoma. Ky është ai për cilin na ka tërhequr vërejtje profeti alayhi salatu selam, thot Imam el-Munawi, Zoti e mëshiroft. Elus Allahu xhelleshanu të na fali edhe të na mëshiroj. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Të nderuar vëllezër dhe motra muslimane, në tekstet nuk i themi edhe nuk i përdorim, është mëkati i madh që ti përdorim tekstet për të tjerët dhe të harrojmë vetvetet tona.
Tekstet nëse thuhet, thuhet që neve të marim mësim për vetvete tona, dhe duhet që neve këto tekstet i shovim gjithë se cili ke vetja vetë, dhe nuk përdoren tekstet e fejës pra tekstet islame për të sulmu tjerët, edhe për të godit tjerët, i hudhë në tavolin që dë gjitha, ndërkoj që ke vetja jote nuk ke pa, pse duhet menu pra që pa tjetër këtu tjetëri hynë dhe ti nuk hynë, pse duhet bësh përjashtim ti të tekstet islame, pse ti nuk e shef pra vetë fakti që ti nuk e shef vetën pjesë dhe nuk friksohesh për vetë vetën tënde, si që friksun sahabët e profetit alejhi salatu selam, shok të ti të ngusht, me të vërtet kjo është drithëruse dhe është rënqetëse dhe është me të vërtet pra rrezik shumë i madhë për ty vlla ime dhe për ty motra ime. Ebu Hurejre, Zoti qofti i kënaqur me të, në hadith vërtet e Imam Buhariu dhe Muslimi thotë, Ajetul munafiki thelathe, ka thonë profeti alejhi salatu e selam, shenjat e munafikut janë tre. Shenjat e munafikut e hipokritit janë tre. Mbaj vesh vllajime dhe mbaj mend se me të vërtet është një realitet i hidhur midis nesh që mund të ketë gjëra të cilat neve na shpëtojnë, por se duhet me qenë shumë të kujdesshëm sepse tek Allahu xhaleshanu shifën gjërat imtësisht. Ne themi jemi besimtar, e besojmë Allahun, e besojmë profetin, po ku janë veprat tona dhe ku janë pra, ku janë gjërat, ku janë tekstet fetare në jetën tonë që ne ti zbatojmë edhe të ecim sipas tyre? Edhe të cilemi si besimtar ashtu si që duhet pra, si që na urdhëron Allahu edhe profeti paqja e Zotit qof me të. Atëherë thot shenjat e munafikut janë tre, shenjat e hipokritit janë tre. Idha hadethe këdheb, nëse fleta i gënjen, nëse fleta i gënjen, wa idha wa ada akhlef, edhe nëse premton ai nuk e mban premtimin, wa idha tumina khan, edhe nëse i besohet diçka dhe e merr përsipër amanetin që i besohet, ai tradhton. Pra nëse flet gënjen, nëse premton ai e thyen premtimin, nuk e mban premtimin, nuk e ka për gjë mos më majt premtimin, hajt se s'ka problem se spatëm mundësi edhe hajt mirupafshim. Nëse i besohet diçka, ti i besohet diçka, ja beso me gjithë shpirt edhe me gjithë zemër, për ty ka shumë rëndësi ajo që i besohet, dhe ai ta merr përsipër, edhe e merr amanetin pra më majt, ndërkohë që ai tradhton edhe të godet pra edhe tradhton të gjërat të cilat pra ti ja ke besu, Zoti na ruaj. Vllai im, në hadith tjetër profeti alejhi salatu vesselam thot qartazi, katër gjëra thot të cilat nëse i ka një person është hipokrit i plot, është munafik i plot, e nëse ka diçka prej tyre, ka pjesë hipokrizie në zemër derisa të largohet prej saj dhe derisa të pendohet edhe ta lërë atë. Edhe përmend profeti alejhi salatu vesselam katër gjëra. Përmend katër gjëra dhe thot: Idha wa'ada akhla idha hadatha kadhab, nëse flet ai gënjen. Po e pe një person që kur flet gënjen, atëherë dije se kjo është pjesë e hipokrizisë në zemrën e tij. Wa idha wa'ada akhlaf, dhe nëse premton ai nuk e mban premtimin, u shtu pjesa e hipokrizisë, u bë gjysma zemrës hipokrite, Zoti na ruaj. Wa idha khasa ma fajar, nëse ai konfliktohet me dikë, atëherë ai shpërthen, fillon pra që të flasje, të shpifje, të gënjeje, të shtoje, të bëj, edhe e çon atë konfliktin deri aty ku nuk ka kufi, ka për çdo kufi, edhe derisa ashtu ti thu ne jemi vëllezër të afërt, ndërkohë që fillosh përthesh edhe nuk din më u kthy. Vëllezër të nderuar, midis besimtarve ndodhin zënka dhe ndodhin konflikte. Wallahi ka ndodhë edhe midis shokëve të profetit alayhi salatu wassalam, po kur përmendet Allahu, kur përmendet profeti alayhi salatu wassalam, zemrat puqen edhe afrohen prap, zemrat bashkohen prap. E nëse dikush pra kur ka ndasi ose kur ka konflikt me dikë, fillon pra edhe nuk ka as kufi edhe as peshore edhe as kandar, edhe fillon që ta shkeli me gjitha, dije se kjo është pjesë e hipokrizisë, Zoti na ruaj. Wa idha ahada ghadar, dhe kur ai jep besën e thyen besën e dhën. Të katra këto janë shenjat e një munafiku të plot. Nëse e shef një njeri kështu, Zoti na ruaj, ai është mund të jetë pra shumë pranë hipokrizisë ose mund të jetë hipokrit i plot, Zoti na ruaj. Deri sa pra të heqi dorë prej tyre, e lus Allahun xhelleshanu të na ruaj neve nga këto gjëra të cilat janë shumë të ulta, edhe nga këto gjëra të cilat na bëjnë të urryer tek i madhi Zot, tek Allahu xhelleshanu. Dhe ju thash
të gjitha këto tekst, të gjithë se cili duhet i shofi ke vetja vetë, unë i pari të vetja ime, dhe pasta gjithë se cili prej besimtarve, se çështja nuk është çështja don apo nuk don, atë pëlqen apo nuk pëlqen, po çështja është, se nesër do dalësh para Allahu Xheleshanuhu, e nga para Zotit mund përfindosh edhe në gradën më të fundit xhenemit, Zoti na ruajt, Zoti të përçmon edhe të jep çmimin këtë jetë edhe në jetën tjetër. Allahu na falte edhe na mëshiroft, amin. E lutë të madhin Zot Allahu Xheleshanuhu, nevet na i pastroj zemrat, si që ja pastroj sahabëve të profetit, alejhi salatu e selam, dhe njerëzve të mirë dhe njerëzve të dishëm. E lutë Allahu Xhelle Xhelalu që ne të na ruaj nga mëkati dhe nga e keqja. E lutë Allahu Xhelle Xhelalu që nevet na heqi peshën e mëkatit, na i zbardhi zemrat, se të zezat edhe mëkatet edhe të gjithë gjunarët na i nxin zemrat edhe shpirtrat. O Zoti ynë, ty të lutemi, na i qetëson e zemrat edhe krahërorët me bindjen tënde dhe me fjalën tënde. O Allah, ty të lutemi, o Allah, ditën që do dalim për para teje, dalim faqe bardh. O Zot, ty të lutemi, o Allah, çdo musliman edhe çdo muslimane që ka një hall, ti t'i japësh zgjidhje për hallin e tij edhe saj, sepse zgjidhja për çdo hall është në dorën tënde, ne besojmë dhe jemi të sigurt te kjo gjë. O Zot, ti që na dëgjon edhe në sharr na shikon në këto momente, dhe ti që je i gjithdijshëm, o Allah, të lutemi ty me lutje të drejtë për drejtë që ata cilët janë smur prej nesh, ti shërosh besimtarët tanë, ti shërosh ata cilët janë në momentin e fundit, i japësh stabilitet edhe të ndahen nga kjo jetë me fjalën la ilaha illallah. Na e mundsoj edhe ne që të ndahemi me iman edhe me besim nga kjo jetë. O Allah, ty të lutemi, o Allah, o Zoti ynë, ata cilët kanë faje dhe mëkate prej nesh, na falësh edhe na nxjerrësh nga kjo xhuma me mëkate të falë, me mëkate të falura. O Zot, na largo ne nga e keqja, siç ke larguar lindjen nga perëndimi. Na fal ne, fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Amin. Inna Allahu ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salata zati underoft. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.